Agjencia për Komunikime Elektronike zgjati 96 dita fatet e dokumentacionit të tenderit për operatorin e tretë mobil në vend me kërkesë të ofertuesit të vetëm One Macedonia Telecommunications, pjesë e kompanisë hungareze 4iG. Me këtë vendim afati final për zgjedhjen e ofertuesit më të favorshëm është 12 janari 2026, ndërsa afati për dhënien e lejes për përdorim të radiofrekuencave është 25 shkurt 2026. Sipas agjencisë, vendimi është miratuar më 21 nëntor, bazuar në ligjin për komunikime elektronike dhe ligjin për procedurën e përgjithshme administrative, si dhe në kërkesën e dorëzuar nga One Macedonia për shtyrje të afateve. Pas hapjes së ofertave më 22 gusht, Komisioni për zbatimin e tenderit konfirmoi se dokumentet përmbushnin të gjitha kushtet, por për shkak të mbajtjes së zgjedhjeve lokale në tetor, vendimi përfundimtar u shtyje deri pas zgjedhjeve. Në tregun e komunikimeve elektronike aktualisht veprojnë operatorët siç vijon Telekomi i Maqedonisë, A1 Maqedonisë, si dhe operatorët virtual Lyka Mobile, MTEL Robi dhe Green Telecommunications.